why you got tension. Pak me frim. Jo për gjepo kam gjitur 87 shkall, 30 metra, 4 kate, dhe këto i kam bërë për 20 sekonda. Jo kesh për një 50 vjeçar. Sa do rri ullur 10 orë në sendilen time. U shkri... Kira, firme! Birë kur! Më falni mua. Mos më shave nene putanti mua. Më falni. Unë? Ti mërë ti. A, zotëri të lutëm shumë? A, a jo më falë. Më falë. Nuk e kam bërë kastile. Në fillim më shanë në nënkurë. Pas të e thua se kam bërë kastile, gjagja, s'ke parë në jungë të leshtë të japë një të qoj sy të zizat të qoj. Zotëri të lutëm, do unë i përsëri të kërkojnë djesë. Jam i sëmurë, i sëmurë. Kam sindromin e fjalëve të pista. Dyret sindrom. Thën fjalë të pista, bej dhe gjestë të papërqyra, por nuk është në dorën time, më shkasin. Me të vërtetë ke apo? Ju betohem, eh? Qëtë kur isha 10 vjeç, e deri tani që kam mbushur të 7 dietat, por kjo mund... Më falë, eh? Kjo drejtë se mundi ishte pashërushme. Edhe mund të shëroj, po ta kisha kapur me kohë, po... Për moshën time... O, koqe! A vash, mua! A vash, a vash. Më falë, eh? Jo, më falë ti mua se e kuptoj që nuk e bëri kastile. Më falë ti mua. Pis! Push! Shkërdhat! Më falë, po që është gjithë kjo lemerisaris, po që është, po mos kërko thali. Uuu, që është bani, shkërdha! Më falë, të lutem, se kam një kriz që më mbatë vetëm 5 minuta, po kur më zemë shumë shëmëllima t'ju, më nënë, uuu, nënë ku da keshë! Më falë, se të prova, më falë. U, nene në shpije kam, shkopo dhe se shkopo, qke. E kuptova që nuk e bëri kastile, e kuptova, që coni ju lutëm. Kam 60 vjetë që lekë shtu. Pra ndaj edhe kam ardhur të këj doktor. Thonë që është një ndër më të mirë. Dhe si pas gruasime, me i mirë. E keni gjuar? E kam gjuar shumë mirë. Më falni, natën hidhesh. Jo, natën flerë? O, do me thënë s'ke tila krizësh, e? Jo, natën flerë si qenjë. Shqyqë. Më falni, jeni ndonjërë kurios të dini se sa kriza ju kanë kapur? Shto të? Këshu për afërsisht se sa kriza keni? Jo, asë më ka shkuar në jemë ndërmen. Po, më lejoni. Me lejoni t'ju allogaris unë e kam fare për fare të thjeshtë. Pa, më thjeshtë. Ju më thatë që kishit 5 kriza për 5 minuta. Pa, pa. Në orë bën 60 kriza në orë, apo jo? Pa? Po t'allogarisim për 16 orë që ka dita, se 8 orë fleti, apo jo? Totali shkone 960 kriza në ditë. O, kjo është e frikshme. Që frikshme, ma unë sa po fillova allogarit e mija. Po t'allogarisim për 365 ditë që ka viti, totali ju e shkone 328.000 kriza në vitë. Imposibile, e? Imposibile, mo. Dhe më thatë 60 vjetë me këtë smundi. Po. T'allogarisim totali në krizave të tua është 21.488 kriza në vitë, gjithë jetët tuaj. Po, kjo së është e frikshme. Kjo është e dhatashme, mërë. E shë sakt, mo. Gjithë të krizën. U të martofshat të temë! Aaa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 a
kuptova, e kuptova. Fal. Me sa kuptoj, profesor matematike nuk je. Ha, jo, jo. Do doja shumë të bësh avokat.
Do më pëlqente shumë të formuloja fjalë të fjali që të ndihmoja të dënuarit pa drejtësisht. Më pëlqen. Mirë po, me gjendjen time, i mendon dot fytyrat e gjukaze me një avokat që ka zënë gërçi? Nami do të bëj, nami. Kështu që zgjodha një profesion që mund ta ushtroja në shtëpi, krijova një shtëpi të vogël botuese, 5 vjet më parë shi. Tani pensionist. Më pëlqen, bravo, bravo. Po ju? Unë ju thash taksist jam. Jo, jo, përse keni ardhur këtu? Përse kam ardhur këtu? Po. Po sepse sipas gruasime, mu pas ka maninë e shifrave. Po, po thoshë kyrë se kjo nuk duket. Në të vërtetë kjo apo? Jo, fakt, fakt. Ku unë llogarit çdo gjë nga mëngjesit deri në darkë. Për mua është një komoditet, një gjë e nevojshme kurse për atë është i ferri vërtet. Prandaj edhe kam ardhur këtu. Më fal. Ajo çmutin dëmore. Po ha pra çmutin dok. Aq më tepër që mendja juaj ju bën një ritë të rrallë të papar fenomenal. Mendja juaj, mendja juaj, llogaritë të hedhur me shpejtësinë e bardhës. Jo. Më fal. Po jo ka që shpejt, lutem, jo ka që shpejt. Doja të thosha që mendja juaj si raket, kese me shpejtësin e dritës. Po, po. Përveç kësaj, pas kam dhe një mani tjetër. Që të thot? Koleksionoj gjera. Qfar e këta? Unë koleksionoj gjera që më vretë syrin, si për shemë bidona, tapa, shishe, i dhendhe ja pasionuar mas kanache se i vdes për to. E kuptoj, kuptoj. Do me thanë një më lidhish do gjej që tjerë të edhe në tjera. A, të lutem. Mirë grua, por dhe ju da një. Jo, jo, më falë, më falë. A, pra, më falë. Po këshu, i zënje? Me këtë? I martuar. A, jo, jo, jo. E, kuptova. Desh e bërra njërë, po tamam në momentin e fundit nuk më heci. Pse? Dhe ka frikë se ajo do t'i trekjur se mos i thosha priftit po! Dhe gjo, dhe unë vend në e saj kështu do t'isha dhe punë. Të kuptoj. Po, do t'ishte më mirë për familjen, për fëmijet. Dhe gjo, vason, këte që kam unë nuk eshte thjesht, e? Shë vërtet. Fëmi, ke? Po, kam dy fëmi, një djallë dhe një vajzë. Të të rrëmë, të faleminderit. Mirë mëngjes. Mëngjes. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Me mua mund të flisni për çdo gjë. Në fund të fundit taksist jam. Da. Ka ndonjë problem apo? Mikrobet. Më falni. Dini gjë ku ndodhet lavamani? Jo. Jo. Ju dini gjë? Nuk e di zonjë, por me siguri djathas fund koridorit duhet tjetë. Faleminderit. S'ka. Shpati mor, shpati mor. Qfar ma njak e thue? Nuk kërkon as të falur, pale. Fiksi i me shoqe, nuk në gjë pa prekur me dorë. Fiksi. Ta që leku matë këtu. Zhull. Shpati. E di që edhe të pastrosh do gje, është një mani, diku e kam të shnuar në shënimet e mija. Pa ma thua e nga një minut. Lërë, lërë se erdi, lërë. Më falni, doktori ka ardhur? Nuk e di zonjë, unë pa e kërkoj. Ju dini që? Nuk e di zonjë, kam 13 muaj gjysëm që presë për këtë takim, kurse këtu 4 minuta 27 sekundë. Fund koridorit të ke! Një minut, një minut, mos u mërzit! Mos u mërzit! Be qëfar të si pëtash? Ishte... Që... Po! Një minut, një minut! Aja! Nozofobi! Qëfar do të thot nozofobi? Do të thot njëri që ka të merë nga mikrobet, latar nga mikrobet. Fiksi me shoqe! Ajo s'legje pa prekur dhe pa larë me dorën e saj. Mirë që nuk lanë dhe jenet e guzhinën e për restorante kur shkojnë. Po, po, po. Më falë, Fred. Po, për së mundin time, ka në i emrë aty? Ka. Ka? Ka. Po, juve kini aritmomani. Qëfar është kjo? Njëri që ka kokët të mbushur me shifra, njëri që ban logaritje pa pushim. Pse s'thua ti, për dersa për mua pas ka një emrë shkendësor, që kam i smur. I smur.
Mirë dita. Orë dhe madhe. Wow! Po më qtesha këtu, wow! Qetësoni, më falni, më falni, zonjë, më falni të them diçka që të jeni më e qetë. Fredi është një miku ynë, por her pas here përdor do një fjallë të pisë. Ashi smur, ashi smur. E kuptova, sindroma e fjallëve të pista. O, më falë, po, dyret sindrom. Jo, nga i dini këto gjëra. Ua, po kam parë reportajën në televizor. Më flitet për këtë gjë. Pse ju, si keni parë këtë gjë? As një herë. E po qëna që në trafi, po, ullo me dhe që në televizor. Jo, më falë një, më falë një. Po që më falë, më që më falë. Mos kërko falë, mos kërko. Po dhe ju, moj zonjë, më tolerante. Me e kuptushme, ashi smur, shumë smur. Më falni, moj zonjë. Dini gja doktori ka ardhur? Nuk i di me siguri, po 2 minuta kam që kam ardhur. Para të punë ke 3 minuta e 77 sekundet. Më falni, ju që... Po. Ti një gjë, doktori, ka ardhur? Nuk e di, zonjë, këtu kam 13 muaj e gjysëm që presë për të takim, kurse ullur këtu 9 minuta e 2 sekundat. Më falje. Ha, so, dhe që këtu ti? Zonjë. Dhe që këtu? Zonjë, më falje. Si lumire? Po që më falje, mos kërko falje, mos kërko falje. Zonjë, të tha gjë, të tha gjës, të tha gjë. Ashi smur. Ashi smur. Ma falni, moj zonjë. Po? Mund të ma jepni paka të revisën aty pra njush. Qe ma? Këtu këtu? E ata aty. E më të shka kjo? Revisën, moj. Koridorit e shkë! Ua, shënë Maria, ua! Esh, e treta herë që përshkon. Ndoshta nuk është skandalos i rastin, ama kështu nuk jetohet, e? Më falni mua, po jam shumë kurios të di, se sa ka lepa sapuni mu të argjoj në vit. Mu t'i shkoj dikute 710, 810 ka lepa. Por i koleksionon, apo i seleksionon? E, ku ta disht që ban, që dua? Mirëmëngjesi. E dhe ju keni lanë takim? Po. E, po sa takime ka lanë sot këj more, e? Po nuk e di, moj zonjë, nuk e di, po me siguri, me këte fluks, i të rejsh drita, zonjë, drita. Më duket se kam lënë dritat ndezur në shpi. Edhe gazi! As gazi? Dhe që këtu, tre vetë janë për para me e? Po, zonjë, ju e një katërta, për nëse do në radhën time, merë! Jo, të lutën, merë një dhe radhën time, në qofë se kjo e zhjithu i keq kuptim, merë një dhe radhën time, lutën! Ua, falimderit, zotri, falimderit, jeni shumë, po shumë i sjellë shumë. Ju a tharë, zonjë. Ashtë i sjellë që maj, i sjellë. Po, pra! Ta një ajme të tjeni sjellë që maj, shpo maj. Ua!
Më falë një zonjë ty parla e mëroj për diçka. Fredi është një miku jynë, por erë pasere përdor do një fjallë të pistë. A shi smur, a shi smur, shumë smur. Mirë, mirë. Po dhe ju, moj zonj, dhe ju, moj zonj, pas këri qenë ufo, ufo! Po dhe është i smur, po të them! Është i smur! Është shumë! Zonj, sa herë Fredi përdor në një fjallë të pistë, ajo zonja ti bën kryqin. E pash! Bravo! E pash! Kur ke qenësin për të zgjidhur gjithçka, është më thjeshtë. Qenësi, qenësi! Më duket se kam arruar që... I kam qenësat! Qenësat, Lucy! Jam qenësat! Qenësi! I gjeta! I gjeta! Sa e thjeshtë, e? Nejse. Ky doktori kur do t'vi ky, e? Edhe sa të tjerë do presim ne apo? Nuk e di, zoj, nuk e di, po. Me sa shikoj unë, dhe një karrige kam mbetur bosh. Pastaj po erdhë të tjerë. Po ti mbaj në prerë. Jo, në mënyrë, se kemi ardhur këtu të marrim mikrobet e kësaj natyre. Të lutem tani, të lutem. E kuptova. Maria, po sikur me gazin që kam lën hapur, dikush t'i bjerë zinës të tjerës. Do bëhet nami, do shpërthejt gjithë shka! Moj zonjë, kontroluat ato mutru binetës? Po! E po shtrejtjen ke? Po sa herë, moj zonjë, sa herë? E, po shumë herë. Po, më shumë se 10 herë? Po, më shumë. Më shumë se 30 herë? E, po le të themi 30 herë. E, po e kene në regull. Ua, vërtet? Një herë delet e pronë. 30 herë. Po pra. Më falni mua. Pse? Ju mendoni se unë nuk kam të drejtë të shqetësohem? Jo. Opa, erdhi dhe karriga nr. 6. Mirëdita. Mirëdita. Urdhëroni. Karriga ju pret krahapur. Faleminderit. Më fal, dua të parnajmëroj për diçka. Fredi është i miku ynë, por herë pas here përdor do një fjalë të pistë. Më falni. Edhe ju keni lënë takim? Po. Po të shanë që të takime, more. Po ne këtu s'kemi ardhë për terapi grupi! Jo! Një minut! Mos e dhisni mua vetin tani, se po që puna për terapi në grup, unë i kam bërë, mos... Unë i kam bërë, nevën i kam bërë! Terapi lishtë, kam 8 muaj unë që i presë rastin këtu, të takoj me këtë doktor të famshëm! Ju më thoni terapi në grup! Të kuptoj shumë mirë, nuk është e thjesht të flasësh me një njëri që nuk e nje... Po që të coni, mor njërës, që të coni, të vi doktorit, qa do në thoi pas taj me projnë, po që jeni, mor që... E, more, do ysha për të talësht? Parëndi, po... Jam pjetë... Edhe? Këtu ka vje gjithë të dyshe me dhe unë nuk mund t'i kalin do t'jeshtë? Mos i kalo, ka përcej. Dhe pas ta ju të talin me mua, eh? Jo, më falj. Ju do talisht me mua nëse do shikoni diçka që nuk shkoni. Jo. Me mua do talisht në qovë se do thoshe do i fjallë të pisë? Jo. E njëta i gja me zonjën do talisht? Jo. Më falj një mua. Se unë këtu kam ardhur në vënd të kushurirësime, se ajo është pa që... Josif, mos e pret mos!
Se unë për vete, unë për vete jam shumë mirë, unë s'kam asë gjallë. Dukesh, dukesh. Aqë, aqë se po të dhejmoj në. Kujtjes mos e shkel birë. Hop, ka përse. Edhe një. Hop, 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 edhe një. Avash se dhe njike, avash. Ekulibri perfect. Ah, mëri një shke, pesari jetës jene. Qënë keni dhe poet? Poet i bythës. Ah, ja, sa i them poesiu? Më falë një zonjë. Do një pakuj? Jo, falem pinë. Së shë nevoja. Shumë mirë. Më falë një zonjë. Do një pakuj? A, jo, falim derit. Nuk para e frekuentojmë. Shumë mirë atër. E frekuentojmë vetë atër. Me pak fat nga gazi që ke lënë hapur, ka ndodhur një shpërthim. Shpërthim? Dhe nuk ka... Bajshaka! Bajshaka, zoj! Më falë, moj zoj. Dhe njerë po ta themë. I kontroluat ato motë rubinetës? E, kontroluat! I po qke e atyre? E, po më duket se i kam lënë hapur. Më falni që u lasht të prisni, po kisha një telefonat që zjati më shumë nga që prisja. I të farë pise! Qarë, qarë! Zotri! Falni, doktor e shenë ju? Jo, asistenti. E po i të pirë, dhe! Më falni, më zonë, më falni mua! Dhe qa, unë këtu kam ardhur pas këtyre dy zotrive dhe asaj zonës atyre. Po, këta kanë mirësin të me lënë mua të parën, pasi ka shumë mundësi që kur kam ardhur për këtu, të kem lënë gazin, dritat, edhe ujnë hapur. Më falni, unë ua pas kam lënë rrave? Po, ja, e zotri e më sanë. Po. Më falni, zonjush, këti kemi gjerat e qarta, eh? Nuk besoj se këtë doktor këtu nga ka fritë për terapi në grup. Se po që e puna për terapi në grup? Mos! Ja u thashë? Mos! Ja u thashë? Jo! Më falni, zotëri, po unë nuk kam informacion për konsultat. Unë di thjesht që avrovjoni është vënuar në aeroport dhe për shkak të mjergullës nuk po lidhen do tas me doktorin. Po mirë. Dhe nuk e di nëse është në avion apo në taksi. Po mirë, dakor. Më falni se po më kërkoj në telefon. E mo, shkërdata! Nga goja ma more, fix! Ore, bëm pak... Urdhoni, zoj? Iku? Urdhoni. Iku! Iku! Normale që do ikte! Po sikur me dritat, ujin dhe gazin që kam lënë hapur! E zeza unë, ku shëti sa do më vinë fatura! Më lejoni zonë t'u a logarisu këte që e ka fara të thjeshtë! Më falni, ta hapak dritar! Më falni, po nuk është mirë që në një dhomë 6 veta të rrimë tu me gripin, laringitet, faringitet. E ku ta di unë se qa keni unë? Se këtu nuk bën fare, ftohtë këtu, e? Se në mëngjes ishte minus 2, në drek minus 3, në dark minus 6, a minus 7, dhe s'bë fare, po fare në rrë. Po lere, moj zonjë, si që thonë këta? Hape! Hape mu të hëngë shëtë tisa! Qëtësoni, lutem,
qetësoni. Ky nuk i engri kur ishte për të ngren. Do t'i hajta në Ka diçka që nuk shkon apo? Juve nuk ju bë përshtypje fare, a? Jo. Po këto nuk janë simetrike. Ah. Unë nuk shoj që apo ti vazhdo të vazhdo. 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 Më falë, Fred. Unë se kuptoj se që ke kundër terapist në grupë. Se, po të vi doktori dhe na vizitoj veç e veç, koha duhet me e gjatë, apo jo? Unë për vete kam kohë plot, por nuk e ti për të tjerë. A, unë nuk pres do gjatë, a, unë nuk pres do gjatë. E, dhe une, se kam lënë lupineta. Mua më ka thënë për terapi në grupë. Kusht të ka thënë, more? Mjeku që më soli të doktori. O, terapi! Po që të soli, more, po më gjithë e vetër, more, gjithë e vetër. Ash, blidhe një vetën, asu. Blidhe vetën, blidhe vetën, blidhe vetën, blidhe vetën, blidhe vetën, blidhe vetën! Te tere, fa! Dakor, por, dakor, po, unë në ngull kem, po, gjithë jetën njerëzit janë talur me mua, me gjendjen time. Dhe tani, nuk e përbaloj dot për të gjendje që jam, e? Unë ka marrë pjesë një terapi në grupë, 2 vite më parë, me një neuropsikiatër tjetër. Dhe aty, askush nuk është talur me asnjë, e? Unë për vete nuk ka marrë dhe këtu të talem me asnjë. Asun, sigurisht që jo! Po, unë nuk ngull kem, po, dhe ju duhet a kuptoni të një për moshën që kam. Po, që mosh, flake tu tje moshën, flake. Po, bemur. Be për grupin, be. Shiko sa të mirë që jemi. Njeri me i mirë se tjetëri. Hajde për. Ta fillon? Fillon. Ta fillon. Ta fillon. E po mirë. Unë jam Bob. Jam 28 vjeqë. Më falni mua. Mund ta mbyllim pakat të dritaren, a? Që nga këj moment. Po që nga këj moment. E se ndaluar ti dëpritët fjalla tjetëri. Përveç këtice, bë pa dashe, kuptohet. Vazhdo, Bob, vazhdo. E, po mirë, pra, jam 28 vjeqë. Jam programus i lojrave elektronike. Ato që janë kështu me... Vjuuu! Vuaj nga manit që në moshë të vogël, por me rëndësish një është paftësia totale për të shkelur në një vit. Dhe dashuria? Dashuria që kam për... Që kam për simetrin, e? Ja, kaq ishte... Po tani, kush e ka radhën, e? Kush? Unë them Fredi. Oke, Fredi. Dakor, no, dakor, me qenë se ne do prezentojme të gjithë, dakor. Me quajnë Frederik, ose Fred, si që më thonë mikë të ngushtë. Që në moshë të vogël vuaj nga sindromi i fjalëve të pista. Nuk e din qofse dikujt i ka rënë sy kjo. Jo, fare. Them nuk e din qofse dikujt i ka rënë sy që e bej pa dashi jashtë kontrolit ti. Pra, si që po i thosha dhe Vasonit, kisha një shtëpi botuese, 5 vjetë pare shita, tani jam pensionist. Dhe kjo sindrom që kam më ka ndarë nga njerëz. Pse nuk të duron dot njëri? Se s'ta ka njëri për borsh, ti thuash tjetrës... Kurve! Kurve! E shikoni që kjo smundje është e rrezikshme, prandaj ka ardhur me shpresën e madh që ky doktor pak do të më lehtësoj këto kriza. Jo do të më shëroj 100%. Jo, te... Po tani, kush e ka radhë, da? Kush? Kush të kem? Aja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 j
kjera! Shumë i sëmurë! E shumë i sëmurë! E kuptova. Më falni mua. CV-ja ime është tepër, po tepër, tepër e mbushur. Si pas gruasime, unë pas kam anin e shifrave.
ku llogarisë çdo gjë nga mëngjesi deri në darkë pa vedije. Për mua është një gjë e rehatshme, e pranueshme, po për atë është një ferr i vërtet. Përveç kësaj, kam dhe maninë e koleksionimit. Ua, koleksiononi piktura? Po çpiktura, më zonë çpiktura. Unë koleksionoj tapa, bidona, shishe, i fiksuar maskanaqës e imi. Këto, zonjë, këto. Faleminderit. Kush paradhëm? Unë. Unë quhem Blanche. Si mama dhia. Pra mos e dhi tani. E lam që nuk e ndërpresim tjetrin. Jo, jo, mos. Kam shumë frikë nga sëmundje dhe mikrobet. Dhe duke qënë se kam prirje për të shqetsuar disi shumë për këtë gjëra, njerëzit që më rrethojnë shpesh herë më thonë, vizitomoj, vizitomoj, vizitomoj! Po që bëm pra vizitomoj? E, doktor, mbas doktori, ja ku erdha dhe unë të ky, specialisti, ma. Personalitet? Zoj, më fali, në që mosh ju kanë filluar këto simptoma? E, ka filluar të këtë 20-at, tani jam 20 e vjeç. Po tani, ku që ka rrave me një? Dë gjoftu ti, dë gjoftu! Ki rraven, rraven, ash. E, po unë a thash njerë, unë këtu? Unë këtu ka mardhur në vënd të kushurirësime. Më falë një moj zonjë, ne nuk e njojmë kushurirën tuaj, por jeni të sigur që në gjallë si 2 pika ujë. Ua ujë! E ke pëllur, e ke pëllur. E, mirë, shumë mirë. Quhem Marie. Moshën, moshën nuk ua themë. Unë vuaj nga një mani që si pas doktorit të kishës ka degeneruar në atë që ju e qua një huqë. E qëpar, qëpar mani, e? E, po ja, kontrolloj papushin sëndër. E, po, e qëpar sëndër, shë? E, po, kontrolloj qantë. Aty, aty, aty. E kështu me radhë, ujin, drita, gazin, qelsin e nese. Më falë, Fred, dini gjë për këtë rast? Kjo është një manit e për e prahur, po kjo përdojat fare këllaj. Me pas këri të letë, pas këri të letë. Jepri, ta një është rada jote. Po prisni maj, prisni maj se nuk kam marru, ua, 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 se unë. Se unë kam fiksime unë! E qëfar fiksime, shë? Josef! Josef, mos i prit mëllë! Josef! E nejse, se për këto gjëra dhe të flasë me doktorin. Tani, tani e ka radhën... Ja, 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 avash pak të lungë! Më falni, ndërko që bëni kryshin. Kë kërkoni ju, kë kërkoni? Mësë është dhe kërë huqë? E, po nuk e di, do më the... Uuu, një sekundë! Mosë po me ndoni, mosë po me ndoni se jam e të shmëndur! Jo, jo se këshu i bje me këte flukës të gjithë të shmëndur, dali! Zonjë, zonjë, të kesh do një manijë, se huqë nuk do të se i shmëndur! Po pra, tani mos në ofendoni, glutë! Tani është të rada jote. E ka Lili? Ajo nuk dua, ajo nuk dua. E, pëpse, të gjithë e bënë, edhe Fredi, dhe Maria. E, kam besti, e, kam besti. Po, mirë bo, kur të vi doktori, para ti duhet të flasësh. E, ja mendoje, si kur kjo është një grupë, dhe personat jemi pone. Ajde, guzim Lili, guzim, e? Unë quem Lili, unë quem Lili. Kam diçka në kohë që mi bënd të përsërisë gjithë një fjallet. Kam diçka në kohë që mi bënd të përsëris gjithë një fjallet. Gjithë mund dy herë? E, po, e, po. Më fali, zonjë, jo, zonjurë, të thë. Në që moshë ju kanë filluar këto dhe ju janë bërë sistematike këto gjera, zonjurë? Që ku më vdish babaj?
që këmë pëtish papaj. Oh, për më falë, kjo shekaj të mërshme. Si mund jetoj njëri ju me këto angthe, mangthe, qaqume nuk e... është te për e vështirë, është te për e vështirë. Po, qëfar ndodhë në qovë se ti nuk i përsërit nga dy herë fjallet, e? Qëfar ndodhë? Kam fiksën test, kam fiksën test. Më falë, Fred, për këtë rast dini që? Kjo i ka të dy, jo? Kjo ka ekolali, ka dhe i polilali. Po, ajo së munde ime, si e kishte emrin? Aritmomani. Qa është kjo me? Më falni, po nuk po rritë lidhëm dot me doktorin. U piri kurës! Epo! Epo, një vite gjysëm pritje, mua kjo më duket skandaloze! Edhe mua, po, edhe mua! Më falni, të hapa dritaret! Jo! Ja! Por, jam lidhër me aeroportin dhe thanë që avioni duhet jetë nisur. Duhet të jetë nisur? Pra, nuk është e sigurt. Sigurisht që është e sigurt, zënjë. Po, përse përdoni kushtore, pra, ku na qënë ka e sigurt? Sepse më thanë që avioni duhet jetë ngrit. E, sa ko ka që është ngritur, e? Këtë nuk e kam si informacion, por më thanë që fluturimi mund të zgjas 50 minuta. 50? Shkërdhate! Më falni, po mua po më kërkoj një telefon. Jo. Këta, këta du më luaj me që! E hape që e hape, hape dy kanatës të shkretër, ta marim brin më brin. Jo, jo, më kundra zi. Largoni grove! Lere! Më në fund avioni ulë. Por kanë ngelur në pistë për një shkak të avarie të shkallët. Avarie të shkallët? Avarie të shkallët? Pra, shkurt, mua betit. Ky doktori do të vijë apo jo? Po, sigurisht që do të vijë, zonjë. Sigurisht që do të vijë, po ku? Më falni, po. Ky doktori nga mënyra e organizimit që ka një hiqë. Jemi 6 veta këtu që presim si Ujgardi. Ujgardi? No! Bizardis! O, Jesus Maria! Më ndimo, ta kaloj këtë sprovë. Dhe qoni këtu, majzor! Doktori ma? Dhe qoni këtu! Thuaj ati doktori tuaj që mua do ma dëgjoj Krismën. Se 6 muaj pritje për të bërë mua bet me një taksist si ky! Jo, doktori do ma dëgjoj dhe mua, se alergjit kam viruset. Por do t'i fus në kompjuter një virus, plaqë që pëse bëra! E bërë? Doktori ma. Ti të shtju se. Doktori ma. Edhe unë do shkoj, po, edhe unë do shkoj. Po ti Lili, ku do shkosh ti Lili, e? Po në qovë sa i vënojt, mua më vete shumë vënd. E po shumë mirë atyre. Dhe se Lili do shkoj, unë them t'i këtë qitë. Doktori maftë, ajde. Qfar do pa kërë, mërë, ikemi. Po mirë mërë e kjelë banukër. Mua ta niki mu më shmendja për të terapi leshi, për të terapi në grupë. Ju do një t'ikni? Rim. Dakor, do një t'ikimi. A do rim? Pak të nga ty se kësha pritur, e? Po qke, do të rim. Unë kam ko plot, po nuk e di për të tjere. Te pune mori ferra u ratën. Bo, me kje se ke marrë pjesë në i terapi në grupë. A nuk më thua si bedhë kjo terapi në grupë, kjo ta kem të gjarë. Po kjo është fare e thjeshtë. Në fillim prezentohet gjithë se cili dhe të regon halën që kanë dhe pastaj e gjithë grupi përqëndrohet për ta zgjidhur. Ja, ka që vjeshtë. Kur halën gjithë se cili ta dim, problemin ja dim, u dhe pëse mos ta provojnë njerë. Po e provojnë njerë. Filoka, ku shë ka radhën? Atër, për tre minuta, ne nuk duhet të themi hushjet, bezdit, ato që ne kemi, e këtë të të... Shumë mirë! Të përmbahem! Shumë mirë, unë them të afiloj! Po kush të da afiloj, e? Unë them si pas moshës! Ose... Jo, më falë, duhet të them si pas ardhjes! A, do me thënë, në të dyja rastet... Dakon, pra për 3 minuta,
Për 3 minuta nuk duhet të thuash asnjë fjalë të pisët, a? Dakord, bëni dakord. Unë s'para i besoj këtyre mrekullive, po meqense është fjala për ju, le ta provojmë. Prova. Ka njëri orë në këto 3 minuta që ta mbaj? O po, ja ku e ke makinerin ti, po. Dakord, 3, 2, 1, fillo. Baje, baje, baje. Baje, baje. Shhh! Unë ju kam bërë! Baj! Baj! Mu shkërdo! Mas! Dhenqe! Po dhenqe njësë! Yle sporë pak të ti! Qatë buti! Arrite, arrite të kontrolosh në një fjalla, po i që? U qamë një mutë kontrolova, kontrolova! Edhe një minutë! Baj, për të dhe... Ma falni da hapa këtërtarën! Po hape, u hapë! Ko ke kemë! Mos, por mos, ma për qëtu, ma për qëtu, për qëndro... Baj, për qëtu, edhe një minutë! Tre, sy, njështë! Baj, prendë. Nuk quhet, ishte jashtë kosa dhe. E shkjo. Lute, po tani, tani ku shë ka radhën, e? Ku shë ka radhën? Po që ke, po që ke? E, që thonë, që thonë. Shisë mund, po thotë që ke radhën, e? Shumë mirë atër. Filoj. Unë them ta provojmë. Ok, provojmë. A çfarë duhet të bëjmë për 3 minuta? Ne do të bëjmë pytje me shifra, me gjera, dhe ti duhet ta qepësh, të përbash. As një logari, e? As një logari, e? Shumë mirë, gati jam. Gati? Gati? 12 është 12. Po jo, ka shtë thjesht, mori, jo, ka shtë thjesht, mori. Shumë, ma falë. 124! Qështë e kjo, moqin? E, nese, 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 vazhdoj! Ha, ha, ha. Boing! Nuk e di, nuk e di! Nuk e di! Shbyllaj! 227, 227, 227, po që janë këto pyetje thjeshta? Mirë, mirë, Viktor Hugo? Po, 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 letërsi! Ha, nuk e di! Mos, po, se, shtuaj! 1800, 1887, po se nuk e ti, ma nuk e ti. Ok, Peugeot, Peugeot. Nuk e ti, nuk e ti. Mos makina, mos. Nuk e ti. 206, 207, 307, 308, gjitha e ti. Mbrekullit e botës. Mos, nuk e ti, nuk e ti. 7! Po mos, mor putala, mos, mos u to nga kjo bukuri. Ua, po nuk fole fare. E kisha me lini. Tre! Mbaroj! Koa! Mbaroj! Po tani? Tani ku se ka? Kushe ka adhën? Unë! Oke, ti e ke shumë të thjesht. Ti nuk duhet të thuash asnjë fjalë të pistë për 3 minuta. Jo, mërë, jo, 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 jo. Ti për 3 minuta nuk duhet të lash duar. Edhe mos e hap! Dritarën! Edhe dritarën. Mirë. Gati? Gati? Blanche! Blanche! Nëse që kam prekur me këto dy duar, Blanche? A, Blanche! Ua! O, nuk ka mucimo, s'ka mucimo! Jo, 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 kjo është rastik të shtuar! Kjo është për thikër, për thikë, direkt të si vëra kjeve, ne vetë me kurë! Do t'a bëm kështu, do t'a thërrasim dhe do t'ingrejmë plura, mikrobe, kështu, e? E, mirë! Eja, Blanche! Eja, Blanche, eja! Eja, Blanche, eja! Ishe shumë mirë, e? O, ishe shumë mirë! Shka qysha! Shumë shumë mirë! Blanche! Be! Shiko pak, një shikoj, Blanche! Dëgjoni, unë them të vazhdojmë e mos ta presime, jo, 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 vazhdojmë, tani e ka Maria, tani e ka Maria, jo, jo, po sikur, ti japim dhe një shansë ta presime. Hajde, lere, ashke shansë, hajde mos e tifani, ishe shumë, ishe shumë, e po s'ma ndonjë që kundi, more. Ma e ke fare të thjeshtë me mërë, vërtet? Mjafton që për 3 minuta, mos të hapësh çantën. E, edhe të mos të bësh asë kërkin, e? Asë kërkin, e? Asë kërkin, e? Mirë. 3, 2, 1. Filloj. Gati? Gati? Marie? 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 A e këtë qëllë si Marie? Po. O? Jeni e sigur të Marie? Po. O?
Me të vërtet? Me të vërtet? 100%. Ke kontrolluar, Maria? Se nga njëherë mendon që e ke në çantë, po ai nuk është aty, ha? Mendon sikur është shef, po. Gazi Marie, uj. Gazi, uj. Gazi, uj, uj. Po uj, shpejt. Ti më hap dritare. Po të hap dritare. Hapo dritare, ti më shpejt këtu. Po s'përthej aty korsen më se po as për tema u. Ataja do bëj, ataja. Ja, ja. Esh ti. Po Bob Speck! Bob Speck! Bob Speck! Bob Speck! Mirë është mirë! Josef! Ti je Josef! Si a ju njajo? Po s'ke për qarë! Babaj! Mirë je? Mirë, Marie, mirë! Mirë, Marie! Ua! Shumë mirë jam! Më falë, se e shumë. Mu të vazhdoj me të tjertë, Marie? Vazhdoj, vazhdoj. Vetëm qetësova. Tani e ka Lili, pastaj e ka mun, dhe pastaj, s'ka më pastaj ka. E qëfar dojtë të bëj? Fare të thjesht. Ne do të bëjmë pytje, dhe ju do të përgjigjeni gjithmonë vetëm një herë. A vetëm një herë? Vetëm 3 minuta! Vetëm 3 minuta! Po, po, po! Ha, fillim? Gati! Po! Sa vjeç je? 20! Bravo! Kaq! Mos! Kaq! Mirë! Daj! Bravo! 20! Mos! Po përpiq ju mutin, mos ta përsërisësh! Nuk mundem! Mirë! Ku banon? Në lagjën 3. Bravo. Në lagjën 3. Më falë, pak më parë në thatë që po mos t'i përsëris dy e fjallet, kam frikë se vdes, apo jo? Po, unë ose ndonjë një familje stime. Po, unë ose ndonjë një familje stime. Hajde, provoj edhe një herë zemër. Na këtë gjithë e pranë. Po, ku alur i baki? 10 vjeç. Hajde, dhe një shansë. Edhe një shansë. Guci. Hajde, pak më të thjeshtë. Pak më të thjeshtë. Të ndihmoj unë, Lili. Pak më të thjeshtë. E ke fare të thjeshtë. Shumë. Avash, më avash. Të ndihmoj. Për sërit në basë me. Bora, bora. Bora, bora. Bravo. Shumë. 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 Bora, bora. Më që patë, më që. Je sërkonë se i gjitha një më të thjeshtë. Lili. Miau, miau. Miau, miau. Shumë mirë. Miau, miau. I ku maca, Lili. Miau, miau, miau. Koha mbaroj, përfundimisht Lili ti që ke përthikë. Jo, nuk pati fare, po fare rezultat. Bob. E me fare të thjesht, Bob. O, tensioni, o. Gjere, mori tensionin, po. Mjafton vetëm të shkelesh në një vibo. Kaqë e thjesht. Shumë e thjesht. Po, prit. Ano shkelë. Në qoftë se unë do shkelë në një vibo. A e kam halal një puthje, e? E jo një po dy. Opa, u bankat. Ja. A një të ta provoj. Provoj, po. Prit, provoj! Jam i bukur, më një falë. Frim, më falë që të shtyrë. Jo, së është e rritë. Jam i bukur, më falë. Hajde, Bobi. Po nuk mundem, është shumë e vështirë, mori. Grupin, mori, Bobi. Është një nuk mundem. Jo. Më falje. Këtë më luaj vend, shmua. Këtë më të shmend, ima. Lili, më falje. Ja, mund të vebaq. Nuk ka rezultat, nuk bëmi me. Po jo kështu, moj kurve. Mos. Më falni. Po nuk kemi artë të tregojnë profesionit dhe jeni të jetë. Taksist janë, taksist.
Ju thash, ju thash që nuk do të kishit më të shpresat tek unë, a? Ju thash unë. Më fal Lilia. Nuk ka gjë, nuk ka gjë. Po ik more mu dikse na plase. Po psh. Sa herë të inkurajuam, more? Sa herë, mo? Po shumë herë, shumë herë. Vason, kur sa herë inkurajuam? Shumë, shumë herë. Ai numrove, more. Ora shumë, shumë, se shumë. Po të pyesin me saktësi. Sa herë? Mo. Si kam numëruar? Po si kam numëruar? Sik, sik! Më falni po... Po si? Nuk e numërova, nuk e di pse e s'uti! Nuk... Shkërdata! Për herë të parë, Vasoni nuk ka numëruar! Nuk ka bërë llogari! Po të thash më falë, më falë! Po mos kërko falje, mërë, mos kërko falje! Po t'je i sëmur, mërë! Ua, një sekundë! Një sekundë! Se, po ta mendoj mirë, kur Lili nuk donte të bënte demonstrimin e saj, Blanche... Blanche ju afrua, edhe nuk pyeti fare, e preku nga dua! Po duke, duke e preku Blanche nga dua, ti asaj i ofrove miqësi, dhe, dhe miqësia nuk është kurrë pjesë. E, edhe Bobi! Qa ka? Kur Marie e si ratë fiktë, a i thash ko me një gotuj? Jo, i shkele vira, po i shkele nga cepi dhe cepi shkele. Unë vjet! Po? Unë vjet! Unë vjet! Po juve, Maria. Po jo, unë qfar? Por unë, normalisht, pa dashi, ju thash qantë me... What? Qantë me... Me mut, me mut! Juve, juve nuk ngurua të handit, Maria. Ua, vërtet? Po, Maria. Dë gjo, Fred. Do, minutat e fundit, si kur nuk po thoni, si kur nuk po thoni shumë fjallë të pista, që anë të me... E po pres rastin, po pres rastin. Po që rasti po pres? Në! Po! Pris, pris, ju lutë, ju lutë, ju lutë, mos të atisë! E shë se kur! I se kur, i se kur. Lili, e mbalë në në kur më bërë pyetje mua, sa herë ka... Sa mërkulli ka bota, apo jo? E... Vetëm njëre për sërite. Vetëm njëre... Aaa, po, po, vetëm njëre... Ua vërtet? Ua vërtet? Ua, jutë pra. Po, si kur kjo të ishte zgjidhja... Altruizmi. Altruizmi. Të mos me ndosh për vetën. Të harroash. Vetëm njëre... Pritë, do vi doktori, pritë. O ky ma ku do vi? Qy. Sa po u lidha me doktorin? Doktor. Kam pritur dhe ju kërkon të falë dhe shpreson që ta prisë. A, e presë, që do presë, nuk që do presë. Më falë një mua. Dhe i thoni ati doktorit nga anë ime. Po nga anë ime, ama. Shumë! Po shumë falim derit që nuk erdhe. Kurse nga anë ime do t'i thoni ki nuk e ruaj farë për te. Po, gjithsesi, mos u shqetësoni se unë do t'a presë, do t'ja thejmë vetë. Do t'a presë? Po, unë pensionist jam si, kafe si këtu. E ne do ikim, ne do ikim. Shiko pa, unë kam një motor, po kam dy kaska. Edhe do qoj Lili në shtëpi, e? Fredi, në kohën time kiste një motor, një kask, tani u bëm dy. Fred, më vjen keq që nuk e hoqë dot kushin tuaj. Nuk ka gjë blaç, edhe kaq më mjafton. Mirupafshim. Jam shumë e lumtur që jo. Jam shumë e lumtur që jo. Edhe unë i rushlim, edhe unë. Jo, mos u shqetëso dhe lësh. Faleminderit. Në mëngjes nuk njeshi fare, ëh? Tani jeni bër pjesë e jetës time. Faleminderit shumë, ëh? E njëjta gjë edhe për mua dhe lësh. E njëjta gjë. Fred, më lejo të jap kart vizitën time. Nuk po e jap si taksist, por si një mik. Sa herë të kemi dëshirë, mund të më merrni të ulemi të pim diçka. Me kënaqësi. Me kënaqësi. Marie! Por dora. Do të shpije që kundi, Marie? Nuk e ndes taksimetrin, Marie. Do të vi, do të vi, po. Po ju pres. Fred! Zoti! Ka thënë.
ndimo të tjerët dhe ai do të të ndimoj ty. Doktor Ikën, ishit fantastik. Me ai sa pash ishin një grupi mirë. Do thosha fantastik. Biles, ka qenë grupi me i mirë që kam pas dhe gjithë sotë.